se kam me ty me Jonida Aliçkolli, Lei Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albania Radio. Programin se kam me ty, sa entuziast. Rikthehemi me më shumë energji, me më shumë pozitivitet. Si kaluat pushimet? Ky Eliosi pse nuk na flet apo nuk na do? Është të freskum. Dale, moment, dale. Uli bazën. Çiqë çuno atë bazën. Faleminderit. Hajde. Atë dojmë ne apo s'na do? Sigurisht që po. Sonatura. Sigurisht që jo. Ishin ato që më munguan gjatë gjithë kësaj jave. Kush të freskum ballin ty? Ama gocere, ty kom dashi, prap të du, ama gocere. Mener ju shë goca, pushimet mu më shkun më, mësybet tha. Pse kështu t'i? Mësybet të thot mirë, keq. Mësybet është kuthret qameti. Kam bërë plot plot 48 orë pushime dhe kaq të lumtë, të lumtë. Bolli ki password. Me nerjush as byçë nuk e thekrum dot, kështu që hajde ta shohim sa i nxjer, hajde. Po ja, po ne na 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 tregon lesh krau të shë. Ta shohim natyra. Ai ja natyra. Barkën skeve fosen profozon më së nesë, e kam bë më të madh barkën. Lila të ngeli, të ngeli. U performosëm, u anduam, u menderosëm. A thua se ata që po dëgjojnë radio do ndjejnë dhe aromën? E, si do një kolegja jon, çfarë arome vjen nga studioja? Një mix aromash. Mua më vjen aroma shajqi, po ti Elios? Mua më vjen er karpuz për të vetë. Unë jam Jonida. Era qitrë. Qitra, qitra. E po, mirë, si e pritët këtë pushim dhe këtë rikthim në program? Si Leila, si Leila ka të gjithë Shqipnin menin shëon këtë vit. Po, mi Leila, brodhe gjithë anë këtë vit. U harbuam, brodhëm lartë të poshtë. Po, në i gjithë tjetër, zbëre? Ha, qëfar do t'i të bërë? Përveç harbimit. Flirtime gjëra, pushje. Po, hajtë më, tu një pyut. Ne i pythje. Ne i pythje dhe mund të këtë ndodhe. Po, undat mirë me Eni, undat? Eni, Eni, I love you Eni. Me fitore Eni. Dancing with the stars, duam trofeon. E ka thënë Eni që dhe të denzi, apo? Po, e ka. So, unë i bëj këto gabime. Këto gabime i bëj herë pas herë, po jam siguruar që ka dalë. Ok, mirë, ka dalë. Eni, të urojmë shumë suksese në Dancing with the Stars. Ne filluam kështu. Tu me të qeshura, ju e dini se çfarë ndodh në këtë program të shmendur. Ashtu dhe. Roi është ai që do të na shoqërojë sot dhe ka zgjedhur një super këngë që i përshtatet më së miri ne të treve. Ju puthim nga studioja Top Albania Radios, Jonida Aliçkolli dhe dhe Happy dhe Lei dhe Happy. Po Happy jam. Gjithmonë e myllën fikim tash, kaq ishte. Dora pra tani një përshëndetje. Si në Shkodër puthet gjiri i Rozafës, un them që të gjithë të puthin pak tullën e Xhixhit. Secili i duhet një tullë. Gjigi të puthin fort. Dhe tullën si të mos. Po kthehet nga provat e Dancing with the Stars. Nësa duket, gjërat janë shumë serioz atje. Ka filluar konkurenca. Të gjithë konkurentët po bëjnë gati për një natë super, të cilën do ta shijojmë në momentin që do të publikohet data. Nga emrat deri tani, kush ju duket më sfiduesi? U mezi po pres të shoh Fifin, pse ti gënjejtesh ti? Fifi, po, edhe mua më pëlqen Fifi. Mezi po pres të shoh Fifin. Fifi na Julia, Julia ka, nuk ka bëj Diana, po. I Big Brotherit. Është entuziaste isha kur e dëgjova që po ishte konkurrente. Është ka forre, kështu që Elios do ta suportojmë pak sepse s'ka suport papagesk. Çi keni këto suporte ju? Pa sponsor. Pa parë s'ka. Ha Elios. Un Fifi e thash? Jo, jo, do një tjetër propozim Fifit. Si do të kish një plan A, B, C? Engji na Sofi. Po nga Engji pretendoj shumë. Engji e harruam në Engji. Engji është. Nga Engji pretendoj shumë. Nga Engji kam shumë pretendime sepse duket që është trup atletik dhe që edhe në fakt edhe performancat e saj që un kam parë. Është kjo vazhdon akoma nuk më lë të mbaroj mendimin. Po, kam mbetur në sezonin e kaluar. Ima kritika që nuk do të flas shumë. Po thoja që Engji në fakt është e di shumë mirë që do bëj spektakël, se trupin e ka Enkas të prerë për atë punë, po un jam prap tim Fifi.